qartazi që Edi Ramës po i tundën karriget e pushtetit, sepse Ilir Proda është emërim i bandave kriminale, i koordinatorëve të krimit, të cilët e di gjithë Shqipëria dhe dihet në të gjitha qarqet. Por nga ana tjetër, më lejoni t'ju them që shkarkimi i Ilir Prodës dhe emërimi, po themi, i njerëzve të Belinda Ballukut në ministri, tregon qartazi frikën e Edi Ramës, panikun e Edi Ramës. Unë ja u kam thënë në këtë studio dhe do t'ja u them sërish që Edi Rama e di fort mirë që do duhet të lërë pushtetin. Do duhet lërë pushtetin patjetër që opozita, ata qytetarë që ju i pat vetë sa të revoltuar, sa të zemëruar janë ata qytetarë, për 1001 arsye. Janë të revoltuar se nuk mbyllin dot muajin. Janë të revoltuar se nuk gjendën ilaçet tek onkologjiku. Janë të revoltuar për fëmijët të cilët kanë mall të shohin, të cilët janë larguar jo për çështje globalizimi, po janë larguar se nuk kanë parë asnjë shpresë në Shqipëri. Për minatorët, për taksixhinët, tek po vija rrugës më tha një taksixhi që nuk sigurojmë dot më bukën për kalamajta sepse edhe të taksit tha kanë hyrë, po themi, pastrimi parave, kompani taksish fiktive të cilat tha, unë nuk e di kur i majnë parat për të blerë 50 makina, ndërkohë unë kam gjithë jetën tha më zërë kam blerë një taksi. Pra pse i them unë këtë? I them për shkuar drejt për drejt të halli qytetarit. Pra kjo nuk është thjesht protest e opozitës, kjo është protest e shqiptarëve. Pra opozita patjetër që drejton këtë protest për të çliruar shqiptarët nga krimi, nga korrupsioni, nga vjedhja. Ju keni parë të gjithë zyrtarët sot, po themi jo 2 zëvendës kryeministra, gjysma kabinetit qeveritar, 3 qereku i kryetarëve të bashkisë i ke në SPAK ose në burgun e Durrësit. Pra kjo tregon qartazi që një qeveri në një vend tjetër të botës e korruptuar në nivelet që është qeveria e Edi Ramës, do duhet kishte ikur me kohë. Por unë ju them që tashmë me rënjen e Belinda Ballukut, të cilën ja u kam paralajmëruar në këtë studio, me rënjen e Ilir Prodës, jo thjesht drejtorit të policisë, po vazhdoj ta theksoj. Në vend të Ilir Prodës në fakt është vendosur një tjetër person që Partia Demokratike akuzon. Ja do ta them unë tani. Po, një tjetër mercenar. Pra, është hequr një mercenar, por duhet të themi që Ilir Proda ka qenë i emëruar në mënyrë të drejt për drejt nga krimi organizuar, nga koordinatorët e krimit, dhe është vendosur një mercenar tjetër partie, i cili do t'i duhet Edi Ramës për këto pak javë që i kanë mbetur në pushtet, për të sulmuar qytetarët, për të sulmuar opozitën në protest. Ju ishit vetë në protest, keni raportuar live, dhe ju e pa që ne ishim në një marshim paqësor, në një marshim krejt normal, kur u gjendëm përballë policisë së shtetit, apo jo? Policia e shtetit na kishte bllokuar rrugën. Cilin vend botës ndodh? Pse ka frikë policia e shtetit? Çfarë frikë ka policia e shtetit? Se policia e shtetit është institucion.